Rasti vogluqe stamara është njëri nga rastet në të cilën Komiteti Helsingun e cilëson si shembull ku institucione dhe gjyqësori keq përdoren nga ana e qeverisë. Neda Çalloska, avokate që merret me rastin e vogluqes Tamara Dimkovska, thotë se Prokuroria Publike ende nuk ka dhënë asnjë përgjigje në lidhje me akuzën ndaj Ministrit të Shëndetësisë Nikola Todorov. Personat të cilët mendojnë se në mënyrë indirekte janë fajtor për vdekjen e vogluqes Tamara janë antarët të Komisionit të Fundit Shëndetësor dhe njëkohësisht janë zyrtar të lartë të partisë në pushtet. Edhe për këtë mendojmë se ky rast ka prapavi politike. Gazetari Borjan Jovanovski tha se me mbylljen e televizionit A1 dhe me burgosin e gazetarit Tomislav Kezharovski është dëshmuar se qeveria do të heshtë personat që e kritikojnë atë. Nëse dikush shulumton më shumë, do të shkoj në burg. E kemi parë Kezharovskin, i cili me qëllimi ka inqizuar për ta parë se si do ta dërgojnë në burg, se si qan vajza e tij. Kezharovski ndryshe nuk ka ardhur në vete që prej atëherë. Në këtë debat u përmendën rasti Lube Bëshkovskit Rover, rasti Fushata dhe Vranishkovskit, që sipas vëzhguesve kanë reflektuar tek qytetarët në uljen të besimit ndaj institucioneve të drejtësisë.